Kandidati i Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit, Vangjush Dako, është takuar me një grup përfaqësuesish të personave me aftësi të kufizuar, me cilët ka bashkëbiseduar për nevojat e tyre dhe problematiken me cilën ata përballen. Në fjalën e tij, Dako ka deklaruar se ky mandat do të jetë mandati i njerëzve në nevojë, për të cilët bashkia do të bëjë ç'është e mundur për t'i ndihmuar ata, duke garantuar minimumin etik. Unë ju premtoj që ky mandat do jetë mandati i njerëzve në nevojë. Do të ndihmojmë shumë fish të gjithë njerëzit të cilët kanë nevojë. 8 vjet kemi bërë, shumë kemi bërë për këtë kategori, por ky mandat do të jetë një mandat për 800 invalid, njerëz të cilët janë në nevojë, njerëz të cilët duan një mbrojtje, mbrojtjen e bashkisë dhe të qeverisë për të siguruar minimumin jetik. Do të marrim gjithë masat, i kemi marrë, kemi rregulluar trotuaret me pedana për lëvizje, por do të vazhdojmë akoma më shumë për të mbajtur, për të patur hapësira më shumë për ju, për ta bërë më të lehtë qarkullimin dhe lëvizjen tuaj në qytet. Në anë tjetër, do të marrim masat e parkimit për ata invalid që në disa vende kryesore të qytetit të kenë një vend parkimi të rezervuar. Do të çelim një fond të veçantë, të cilit të ndihmojmë njerëzit që kanë nevojë. Për 800 njerëz të cilët kanë nevojë në gjithë rrethin e Durrësit, vetëm në qytet jeni afër 500, ne do t'i pajisim gjithmonë me abonë